Marshall, mariti core ares, dita e festas, pertecretuar giarien cecando suar botan, l'indien e gne fosnie, Jesus is petitarium. Si viet, per fate quec, qui tibi l'indies Jesu Christit, se nohet pre vuities fisiche, psicologiche de economiche, ci pandemia, ca scacatuar ne creit planeti den ne sebrinton, ne hie ses ce dritat e festat mesor arrita largoi. Et decet vit, dote vi momenti cur dote ficet dritat e sbogorimeve, por nunc dote ficet dritat e spreses, te aice nunc dote iet ndalor vetem te aspectet e iastume te che sai feste. Aice istire preifes, dersa dote acete pranuar Iesusin, si dritan e vertete, se drittis dogneri, dote vas doi tascioi cate dritte ed ecco dote ficent gita drittat etiera. Aici ingrohet preca sai dritte, nunc indruhet tăftofitit ce le ce doctim ne normalitet, pasie di se dote grohet prei burimit spreses. Dritta e Christit, nunc verbon me arrogans, si ce baile dritta ton artificiale, por dritta e Christit iep form, dengir realitetit, ed ecur ai esti trist de dimsum, mesce li, ce mesce chi me dona, ta per credeldi me butasi de dimsuria te. Ne fact, spresa e vertet nunc est ciorre, por nessa dallon realitetin e dimbies, do diti cercoi nim fes per tale zuar cata realitet me sute fiut, ci hanno sut e gnati, temire de te mashirsum. Dite dreitohet da shuris ce nave ne levisie, per tu qui de suar, per veten ton, de per te tiert, me te ngete da shuri, me te sile de hiu qui deset per te gjithën e. Urim im për këtë kristelindje të Zotit 2020, është që krentimi kësaj feste, ndërsa na kujton kush është Jesusi që krentoj, na bëftë që të rritemi në shpresë, për të parë pa angthë këtë moment të kaqë të vështire që jemi duke kaluar. Na bëftë të fortë në fe, për të përballuar këtë moment me besimin e ati që vësh do siguri në provarin e fiut dhe në fushin e ti. Na bëftë punëtore të dashurisë, në përmjet të respektin ndaj të afërmit dhe për kujdesjes ndaj sigurisë ti, si dhe në përmjet të veprave të mëshirës shpirtërore dhe trupore. Një mendim të veçante u drejtoj të gjithë juve që përvojni për shkak të kësaj se mundjeje në shtëpi ose në spital, të humbjes e njerëzve të afërm, të veshtërsive ekonomike që rjedhin nga pandemia. Në lidhje me këtë, një ftesë të veçantë dua ta drejtoj të gjithë juve që jetoni në tregti, me qëllim që të mos e veshtërsoni këtë situatë duke ngritur çmimet, sidomos të mallrave të nevojës së parë, si e detë ilaçeve. Kujtoj berutjen time personat e moshuar dhe të vetëmuar, si dhe të burgosurit që të mos e humbasin në shpresën për një jetë më të mire dhe më të vërtitshme. E përshëndesë juve, politikant dhe qeveritarët e shtetin tonë, në nivelin shëndërore dhe vendore, duke juftuar të gjithë që të jeni shembull për interesimin që duhet të tregoni ndaj të mire së përbashket dhe ndaj më nevojtarë. Si edhe përshëndesë të gjithë ju, burat e gratë e kulturës, juftoj që të adoni më shumë këtë popull duke bashkëndare dhe duke përquar jo vetëm informacionet, por edhe pasion për të bukurën dhe për të miren. Për se cili prej jush, katolik, ortodox dhe krishterë, i kërkoj Jesusit të foshnje që do hirë e bekim prej qjellit. Ai që është hyri i hiu të shfaqur në botë, realizoftë në secilin e prejush shpëtimin që ka sjell me lidhjen e vetë. Urime të gjithëve për shumë vjet krishterlindjeje.